Të ndërruar miq, jemi në studio për një tjetër bisedë për të folur për zhurmën. Për zhurmën në orët e mbrëmjes, gjatë natës, apo për zhurmën mëngjes, e cila realisht është bërë e padurueshme për banorët e qendrës së Prishtinës, sidomos për ata që janë në rrugën Recep Luci, ato që shumë e quajnë rruga kafeterive apo rruga kinemas ABC. Banorët e kësaj lagje kanë protestuar ditën e djeshme para ndërtesës së komunës në Prishtinë. Gjithatë, cila është gjendja përjetuar nga vetë ata, se do të na rrëfejnë këtu, dhe cilët janë hapat që janë ndërmarrë nga institucionet, apo cilët hapat do të mund të ndërmirren në të ardhmen për të tejkaluar këtë çështje, në studio do të kem mundësinë të bisedoj me doktor Gjevat Shkodrën, banor protestues ditën e djeshme, zonjën Violeta Geci Lamanen, banorë dhe protestuesi ditën e djeshme, dhe udhëhecin e sektorit të rendit komunal në Inspektoratin e Prishtinës, zotin Albani Meri. Mirëseerdhët. Atëherë, gjendja kur detyrohet banorit të dalë protest, të lutet nënkuptohet se është bukur shumë dhe janë tejkaluar ndoshta kushtimisht, le të themi, janë tejkaluar limitet. Përpara se të bisedojmë për këtë dhe për atë që përjetoni ju, do doja të shohim një video xhiruar me siguri nga dritarja ndonjërs prej banesave në atë lagje, që të dëgjohet edhe e gjithë muzika që dëgjohet në çdo shtëpi atje në orët e natës, pas orës 10 të mbrëmjes. Kjo është ajo që dëgjoni ju nëse ka muzik live çdo natë. Po nëse do ta thonim pak me humor, ndoshta pak me ironi, keni dasëm falas çdo natë. Doktor. Si ta marrish? Faleminderit mas parin ftesën, dhe ne jemi njerëz të zorit sot këtu, njerëz të asaj që me dekade dhe me vite tana po hjekim në banesat tona. Shqetësimi jonë është shqetësimi përhershëm, nuk është shqetësim permanent që po na përcjell në kontinuitet, pavarësisht marrëveshjeve, pavarësisht këtyre rrethanave tjera që krijohen ndërkohë, qoftë me kësi pjesën publike, me organet publike apo me policinë e tjera. Kjo çmenduri, ta quaj ashtu, e kësaj zhurme që është bërë shumë bezdisë, banorët e kësaj lagje i ka pru para një akti të kryrë. Këte që ju e prezentuat është shumë me vend, një punë, thot populli, që duket nuk do në kalauz, ne kështu e kemi gati gjithdo ditë natë, dhe nëse e kemi gjithdo ditë natë, praktikisht e kemi 6 muaj në vjetë, që është një ekspozim i zhurmës të mënë sa me bo audiogramin me pasar dëmtu ndëgjimi, me bo EKG me pasar dëmtu zemra, me ba këto incizime tjera, me pasar dëmtu sistemi gastrointestinal, sar dëmtu sistemi vaskular, sar dëmtu sistemi i endokrin, i gjandrave tjera, dhe të mos flasim për çrregullimin e jetës të banorve që është në minimum të kërkesave elementare. Ne mendojmë që një zgjidhje e tillë, çfarë është toleruar te tash, është një zgjidhje që është bërë me hile shumë banorëve të kësaj lagje, në interes të disa kafeterive, të cilat të e bëjnë për interesat e vetë personale, ndërka që rrezikojnë jetën e mira banorëve aty, dhe rrezikojnë jetën u kshatar veç me numru e pleqve, rrezikojnë jetën e të smurve, rrezikojnë jetën e fëmive, rrezikojnë jetën e lehonave, rrezikojnë jetën e gjithë banorëve që gjinën në këtë pjesë, dhe plus, unë kisha dashur prap ta veçoj se banorët të cilët janë në proceset pune dhe që janë të ekspozuar në këtë zhurmë, ata të nesërm në punë shkojnë të papregaditur me kry obligimet e veta në vend të punës, sepse si kemi lanë mundësi që ata të pushojnë, të mbledhin kondicion dhe të fillojnë ditën e nesërme ashtu si i ka hije të pushushëm e tjera. Dhe normalisht që kjo derivon mandej me kësi jo rezultimin e efekshëm edhe në vendin e punës. Këto janë disa kësi lidhje që ndërlidhen direkt me zhurmën, e cila aktualisht, tash kur po flasim për këtë kësi fenomen, ajo si zhurmë, si e tillë, jo vetëm organin e ndëgjimit,
ju e pa që i prek gjdo sistem në organizmit e njeriut. Dhe më varët prej asaj sa është për shembull banori i ekspozuar, edhe cilit nivel të zhurmës, se intensitet zhurmës i është i ekspozuar gjatë emitimit të këtyne zhurmave. Burimet e zhurmave, ato bezdise, kryesisht në këtë lajt të banorët, janë burimet që gjenerohen nga tri kafeteri që janë zonë gojë disa herë në rrugën Recep Luci. Zhurnalin, Babelin, dhe është Bobi Vanti në anën e kundërt, poshtë është Gesti dhe në bas tunelit është Luja. Po të qetësoheshin këto kafeteri që janë mas bezdishme të këtë mjetë dhe që kanë paraqitet batë mëdha në organe për nga kërkohet ndima që të ullet kjo zhurmë, unë jam i bindun se të tjeret kishin me qenë shumë ma të kësi kujdesh me tjera. Vedisimi i këtyre njerëve që ushtojnë këto profilet të veprimtarive, po shkon shumë nga dalë. Disiplinimi i tyre nuk po ndodhë. Kjo respektimi i normave, i ligjit, i rendit nuk po ndodhë. Dhe e keqja po ndodhë që me këte, si kur po pajtohën edhe organet që janë kompetente për përcjellën e këtyne fenomeneve që po ndodhë. Për këtë e kemi personin që ka arë këtu, udhëheci i sektorit të rendit komunal në inspektoratin e Prishtinës, zoti Meri, është pajtuar komuna Prishtinë ose inspektorati si gjendje faktike tasho aty që ndodh në rrugën Recep Luci dhe që është shqetësuese për banorët pra dukshëm? Ne si drejtori e inspekcionit, më konkretisht si sektori i rendit komunal, domthonë aqso në kemi kapacitet domthonë të inspektorëve, jemi në vazhdimësi domthonë në inspektime dhe kontrola, përfshi edhe domthonë respektimin e orarit të këtyre bizneseve, për shkak se pjesa e zhurmës dhe prishja qetësisë dhe rendit publik është kompetencë e policisë dhe e inspektorëve të ambientit. Ne kemi kontrollat vazhdueshme që kryejmë, kemi gjuha ndaj këtyre bizneseve. Pra është shqiptuar që? Po 200-400 ashtu qyshe për asha regulorja komunale, aty ku kemi hasë në mos respektim të orarit. Bazu në regulorën komunale, dhe më thënë, këto biznise orare në lejuar gjatë sezonës verore e kanë deri në orën 24, dërsa për sezonën dimrore deri në orën 23. Dhe vlenë se i këtë këtu se ne kemi bashkëpunim edhe me policinë, inspektimet dhëtë vazhdojnë, dhëtë kemi kontrol të vazhdushme, tani mas edhe protestet të banorve, që menaj që këtu ankesën të arsyshme dhe ne si institucionet do të mundohemi maksimalisht të japim zgjidhje dhe të përgjigjemi këtyre ankesave dhe të reflektojmë në teren me masat dhe vendisimin edhe të këtyre bizneseve të cilat po shkaktojnë këtë lloj zhurme. Të nismi edhe për gjendjes që e kemi si institucion për shkak se detyrat dhe përgjegjësitë e sektorit të rendit komunal janë mjaft të mëdha, ndërsa numri i vogël i inspektorëve neve po na pamundson me u marrë edhe me individualisht me probleme të cilat i kemi, mirë po mundohemi me seleksionu dhe të fillojmë tani me në bazë të prioriteteve, domthonë planifikimeve, planeve operative dhe veprimit që i bëjmë, domthonë zhurmën ta kemi si prioritet, po dhe te kalimin e orarëve nga jo vetëm në rrugën Recep Luci, po në gjithë qytetin e përgjithësi. Për shkak se nuk kemi ankesa domthonë vetëm nga Recep Luci, mirë po ankesa që sot kemi marrë domthonë edhe në pjesë të tjera të qytetit. Këtë mëj me përëmtu që ne do t'jemi në teren, do të mundohemi që t'ju dalim ndihim gjithë tyre qytetarve, gjitha bizneset që e respektojnë ligjen, ne do t'ju ofrojmë kushte pune, ato që nuk e respektojmë, domthonë do të ballafaqohen me rregullore dhe ligjin fuqi. Cilat janë shkeljet më të mëdha sa i përket kësaj rruge, me qënë se banorit janë shumë aktiv në ankesat të tyre, tash e sa vjetë në krahasim me shumë pjesë të tjera të Prishtinës në tërësi. Po besoj që zhurma, përcaktuar si problemi kryesor, jo kos gjatje nëse ata rrinë më tepër se ora 23 apo 24, përmisht matja e zhurmës që del nga këto ambjente, duhet, po besoj që inspekcionin bën një gjëtë t'il? Po, ne si inspektoriat do më nuk kemi pajisit t'ila për motit të zhurmës.
ne do të drejtume dhe Ministrisë të Ambientit, do më në pomundësin që me inspektorët e tyre të në bashkangjite në aksionet tona të ardhshme. Pra deri me tash po, nuk e keni bërë? Kemi pas aksionet të përbashta, po do të shoqërojmë mundësin përshkak se kjo është një ndërlidhshmëri e veprimeve, bashkë me inspektorët e ministrisë, bashkë me policinë, ashtu që në bazë të obligimeve ligjore që kemi se cilë institucion, të marrim edhe masa ndëshkuese aty ku ka nevojë në disa bizneset që u të cekën. Mirë po, nëjësë inspektoriat, kontrolat të zhvillojmë jo në bazë në baza selektive do në emrap, mirë po dalim dhe i bëjmë kontrolën e përgjithshme për komplet atë pjesë atë zonë të qytetit. E nëse ka ankesa të caktuara për një vend specifik? Po, janë edhe ekipet kujdestare, do në na si drejtori e inspekcionit vazhdimisht kemi inspektor edhe mas orës 4 deri ora 22, do në deri në ora 23, ku ju përgjigjemi ankesave qytetare, të cilat drejtohen në qendrën e thirrjes, në numrat kontaktues, të cilat janë pa pagesë, dhe aty ku kemi ankesë në si inspektoriat çdo herë i përgjigjemi. Varësisht ankesa ka ankesa të tjera, të llojit të ndryshme, mirë po ne, domethënë i dalim çdo herë në rastin në të cilin është anku. Zonja Violeta, si ka qenë problemi juaj ndër vite, u përmend nga zëtri Meri që duhet lajmëruar policinë në rastet caktuara, apo për të ankuar në drejtorinë inspektoratit në Prishtinë? Ju i keni shfrytzuar këto masa që janë në dispozicionin tuaj? Të drejta, të gjithë banorë që në takon se cilit qytetarë, ne i kemi shfrytzu, i kemi drejtu pikë së pari kryetarit komunës para 4 viteve, asni herë nuk kemi marë asni përgjegje. Bashkan gjitur janë 43 në shkrime. Asni moment prijatë hershit, ju mundin edhe mi shiqu edhe unë i kom në letër, në nuk kemi marë asni ftes. Pas këtaj në shtator e këti viti i kemi drejtu edhe Ministrisë Ambientit, Ministrisë Tregtisë, dhe inspektoratit. Gjithashtu nuk kemi marrë asë një përgjegje. Me kërë inspektorin në kata ku vitin e kaluar, gjithashtu edhe Albani ka qenë prezent, dhe du me thonë që një vjetë kjo punë është nuk e u ngrejshak, edhe nuk ka asë një zgjidhje. Unë mendoj se me dashtë duhet së bashku më po në inspektorati, komuna, policia, gjithashtu dhe pse ju dhe prokuroria, edhe mundën me lidhë shmëri, me pas edhe cidëmos kontakt. Janë të shpesht në telefonatat duhe drejtuar policisë? Po të thuaj se për qëtonat, cidëmos të mërkurave, të premte dhe shtundeve, është e pa të lirushme. Zhurëm është e pa të lirushme, ju i pa të dhe inqizimet vetë. Edhe unë gjithashtu i gjithdoher i postojti. Qëfar është përgjigja? Përgjigja, kjo është pyetje mirë. Topin një hedhi njëri tjetrit, jo komuna, komuna dhëtë jo inspektorati, inspektorati dhëtë jo policia, topin një hedhi dhe një, edhe pse policia është e gaqme, mujë me thonë se ju me knaqme, se vjen, reagon, mirë po jo shumë në mënyrë të efektshme, efektive, jo në mënyrë, se me dashtë mundën, do me thonë si do mos me bashkëpunim, da duhen me bashkëpunu. Pra, ndërgohet policia, fillon avazi? Bas 5 minutave, fillon, vazhdon avazi i vjetër. Vazhdon avazi i vjetër. Edhe, që kam shqetson mu mas shumë ti, se më kanë bua pyte pse nuk largohësh, mirë po nuk zgjidhët problemi. Dhe me thonë, mu largu, ti pebonë spastrim të banorve. Nësë mundë mu largu të gjithë, e kemi aty të zonja Drita Begraca, e cila është e vetme jeton, edhe e paralizuar, ajo nuk mundët. Ajo nuk mundët largohet, nuk zgjidhët problemi mu largu një familje. Ajo që më shqetson më shumë të është që prishet rendi dhe qetësia publike edhe fehet ligji. Një vend ku fehet ligji, aty nuk shëndër një perspektiv këti vendit. Më thonë, tu janë njës edhe pri lagjes ku jetojmë. Vje kësë për të dëgjuar këtë fundit, naturisht, me gjitha të zëtë i meri, si mund të te kalohet qështja? Banorë thonë që topi hidhët nga një institucioni tjetëri, nuk është puna jonë, është përzëtësia tjetërit. Si të i kalohët në fund të fundit? Unë kuptoj që nuk mund të jep një përgjigje në emër edhe të drejtorive të tjera, apo të komunës Prishtinës, por në ato që janë dorën tuaj, në pozitën tuaj.
si të te kalohet situata? Po, do të shqyqoj mundësin që tjeshtë të veprojmë sa më shumë në këto lokacione, dhe mënë gjatë këtyre ditëve si që përmenden ku ankesat jenë matë theksume, edhe të jemi prezent deri në orët e vona, përshkak se e thasha dhe njëherë, ligji nuk në lejon ma shumë se 20 orë një inspektor me punu jashtë orarit të punës, dhe edhe në këtë aspekt ne jemi të kufizuar përshkak se atëre shkirim ligjin. Dhe do të mundohemi që maksimalisht do mund të jemi prezent, se inspektoriat, po bashkë edhe me banorët, bashkë edhe me drejtori tjera, po edhe institucionit tjera të ofru të bëhet një zgjidhje e përhershme. Dje në takimin që e kam pas me nën kryetare të komunës, do më thënë është vendosë që të takohet shoqata, të takon këto biznese dhe të fillojnë me veprime në lokalet e tyre, në izolim, akustike, po. Po, akustike dhe gjitha këto të bënë në mënyrë që thjesht të bëjnë një zgjidhje qëndrueshme, në mënyrë që edhe banorët të kenë jetën e qetë, për shkak se ankesat e tyre çdo herë. Po, vitin e kaluar kemi kërkuar, domthonë kemi kërkuar nga këto biznese, domthonë që të fillojnë, mirë po si duket asnjë nga këtu nuk e kanë respektuar me përjashtim në i rasti. Po, kjo është... Lukuruar që të te kalohet si situatë dhe ju të keni mundësi të flinë qetë shtëpi tuaja. Doktor, si mendoni se do të te kalohet kjo problem, nëse jo me dënime, sepse Zoti Meri tha që ka pasur gjoba, por që dukshëm gjobat nuk kanë bërë efektin e tyre, dhe ju nëse ankoni në mes dimrit, atër në qëfar gjendje, shpytje ime, jeni në mes verës. Dhe konkretisht, a shini zgjidhje finale, ekstreme, largimin nga lagja ose të kafeterive, ose të banorve? Shqyqoni, me zhurmën ndërlidhën edhe shumë probleme tjera. Kjo është zhurmë mikroklimatike, zhurmë një ambientit të mbyllur, zhurmë që gjenerohet prej burimeve të njohura, dhe unë mendoj që ka mundësi me ndiku në këto burime edhe me e shpartalu këtë qëroditje të atyre që i menagjojnë këto kafeterinë këtë mënyrë. Unë mendoj që ka me një vullnet mirë, me një përkushtim, me një përgjeshmëri të organeve komunës dhe të në koordinim apo në sinkronizim të punëve me organet e punëve të menagjshme, me policinë. Në është bo e mërzishme me thirë edhe njënën edhe tjetërën prej densisë të thirjeve që sa kohë dhe për sa vite për shembul. Në është e pa dinjitetshme që ore qasë të thrasë për organet të intervenojnë. Duhet gjetër një modus që kjo avaz, kjo praktike vjetër të ndërprejet. Nëse se di këni ndëgju më bramë kanë qenë dikun bi 340 kësi fletë paracitje që janë dhonë. Dhe nëse kemi këto dëshmi që të njëtat lokale me të njëtet avaz vazhdojnë dhe nuk kanë arritë disiplinohen, ti përmbahen ligjit dhe regullave, atëherë ka masat ndëshkuse cilat i disiplinohen me format tjera matronde. Unë pak për para bisedu me Albani dhe i thash, është një prej masave tjera që deri thash nuk ashtë apliku, për shembul, ato stabilimente që prodhojnë kështë zhurëm mund të konfiskohen, nësë ata nuk janë ndëgjushëm. Kështu veprojnë vendet e përëndimit, kështu veprojnë dhe bashkimin e këti në Angli, edhe në Skoci, edhe në Norvegji, edhe kështu në është atë potentohet edhe në Tiranë të gjithë në këtë problemet tjera. Kështu që është një metodë, është një mënyrë. Mënyra tjetër, me ndërprej rrugën e këtyne bashkëpunimeve në prapavi, për shemëll, të kafeterive me organet. Se ne mendojmë aty janë kriju disa bunkert pa prekshëm në këto lagjë. Bunkert që s'munët me hy dikush tjetër për ta sepse ka një prapavi, e ka ndiken me ndikim nga mrapa i cili i amortizon këto masa. Dhe kjo është mandeje pa prapavi. Kjo e ka pru situatën në këtë gjendje në qëfar jemi. Unë tu them një gja, jam 44 vite mjekë. 44 vite jam ushtar i mbrojqës shëndetit populatës. Ndërkaq e kam kundërshtar kafeterit dhe bizneset për shemën që ata e damtojnë e prishin shëndetin e populatës. Ma herët nga të reguat dëme që mund të vinë nga zhurma dhe pasojat e sajtë. Edhe kjo është një si janë pozicione krecisht të kundër të njëna me tjetërën. Dhe ne mundohemi me regulu, të tjertë mundohen me prish.
Unë një gjatë që është brengose mund të athem, sigurisht që zhurma e kaq viteve në prolongim, edhe të lashet pasojat që vinë për zhurmës, janë një prej nxitësve të shkurtimit të jetës banorëve, një prej nxitësve të shtimit të numrit të morbidve apo të smurve, edhe kardiak, zemrës, edhe të sistemit tretjes, edhe të prishjes, qëroditjes, kësi të natyres mentale të njerëzve në atë pjesë, frustrimeve, iritimeve të ndryshme që mund vinë e tjera, kriimit të konflikteve mas pari në mes të frekventuzve të këtyne kafeterive dhe menagerve, mandej në mes të tyre dhe banorve, dhe në fund edhe kësi konflikte deri të konfliktet fizike natyres matrande të tjera. Nuk dje e kujtohet, para 2 viteve, 3 viteve aty ashtë vrarë njeri, para 2-3 mujve ashtë dje e këtë lokali, para pak kohë nga ana e prapë me janë pa njerë të tërhjek zvarë vajzat me i futë në për veturë e sen, që janë sende që generojnë shumë të këqia për populatën. Nuk ka kur farë garanci që në këto kafe nuk konsumohen edhe këto forma tjera gri, që është një degradim i shoqënisë tonë, është një kësi prishje e mendjes të rinisë. Kemi kriju mekanizmat cilë nuk po i favorizojmë, me cilë nuk po i favorizojmë të ngritë në tesë për para rinja. Qartë, por me gjitha të këtu mund të dalim, dal nga dalim në tem tjetër. Jashtë, e kuptoj shqetësimin tuaj, por jashtë temës për që po flasim konkretisht zhurmën që del nga këto vende dhe që i pëngon banorët. Si mas finalit të du mund të përgjimë, me qënëse zonjë ju vece mu përgjishët kur thatë se nuk është gjithë për të larguar nga shtëpia për shkak të zhurmës. Si e shini zgjidhjen finale? Shumë mirë që në kom një përgjigje, shumë shkurt, mirë po, drejtën më ju të reguna nuk ju besojmë më. Nuk ju besojmë. Institucioneve. Institucioneve. Mirë po, dje pak mjepën një farë shprese, edhe kanë premtu që do të bisedojnë, do të mbajmë takimet përbashkëta me insistu në izolimin. E si të mos këtyne lokaleve që jonë ma të zhurmshme, gjo që dhe komunarit i kanë emrat aty në kafeterive, kjo kishtë me qenë zgjidhje ad hoc. A fa gjate, mas ndaj, kur fillon me funksionu dhe këtu ligji, atëhere ligji e fletë fjallën matrant se edhe 100 fjallë tona ose letra. Pra, ju po kërkonu i banorët të lagjës, nuk po kërkonu detyrimisht largimin e kafeterive nga këvendikture bizneseve. Izolimis, unë di në Prishtin, nuk do të zbuloj cila kafeteri, që e ka bo një gjallë të tilë. E dini pse e ka bo? Sepse vlau jeton sipër. Dhe më thonë ka qenë e pa të lirush me flau, me fëmika, nuk mu i me jetu në këtë turturim të zhurmës dite natë. Dhe më thonë, pas ka bo izolimin për shkak që jeton një antari familjes vetë aty. Dhe mu të bëhet nga të gjithë? Besoj që po, besoj, mirë po duhet shtytje pak edhe inspektoratit komunës, pa tjetër. Nëse nuk keni diçka tjetër për të thënë, shkurtimisht ju lutëm, jam në minutat e fundit të kësaj bisede. Nisi inspektoriat do t'jemi në teren, do t'jemi vazhdimisht dëmë në përkroje të banurve, ata në kisa tyre drejta, legjitime, dhe aty ku do t'hosim shkeli ligjore, ne do të veprojmë. Dëmë në dobu ku bazu në ligjet fuqi, unë i ftoj këta të bashkëpunojnë me ne, gjithë dhe herë në kisa të drejtojnë, jënë të mirësorë dhe gjithë dhe herë në takime, personalisht të onë, për të drejtu këto ankesa dhe të shojë mundësi në zhidhjes e këti problemi. Duke i taku edhe pronarët e bizneseve, ata që keni ankesat dhe të shojë mundësi e ofrimit në zhidhje të përhershme në investim, do më në izolim, po edhe në mos marin e këtyre mosën nga këto biznese, atëherë të veprojmë në basë të ligjit. Unë gjurë, doktor, por, nëse nuk e shkurë të lutë. Unë kam një apel përgjeshëm që të gjindët mundësia e një bashkëpunimit mirë mes të këtyne dy formave që du të zgjedhin problemin, mes të komunës dhe mes të policisë, një. Dhe e dyta, kam që letë mirën ma seriosisht me problemin me cilën janë katandis këj numër ka që madhi populatës. Flasë këtë herë për rrugën Recep Luci, po këtë fat e përjetojnë edhe 10.000 banorë tjerë në Prishtinë. Protesta ka qenë si informim i populatës publik me qka janë balafaqu populata banorët e kësaj pjese, cilve u ashtë denigru e drejta elementare e qenunit
si në, një, në ambientin e ti, në shpinë e ti e tjera. Kur preket e drejta elementare njeriut është e dhimshme dhe është e denoshme me gjitha ligjet e mundshme, edhe me këto tonat vendore, po edhe me ligjet tjera ndërkombëtare. Prandaj, që të mos vinë të probleme tjera, të ashkurtojmë këto hjeka populatës, këto vutje, kësi teror që po ështërohet në ta, unë kam apel që me këtë problem organet të ti qasën shumë ma në mënyrë më të përgjeshme. Unë ju falenderoj që erdhët, sot uroj që të jenë të kaluara, ani pse urimet për qenë të kaluara për shumë vjetë nuk u bën realitet asë njëherë, më shpresë që kësaj radhe me punën tuaj edhe do të ketë rezultat në teren. Falem derit shumë që erdhët, sot.